Ajo që më ka bërë përshtypje dhe më ka gëzuar nga takimi në Selanik, ishte Selam Lali Eri, ti nuk je me mua as në Amerikë dhe as në Selanik. Me sa duket kolegët në SPAK do të thërrasin prapë. I ke bërë dosjet çarçaf. Edhe pse ndërrove 12 drejtorë, sikur të vijnë 12 apostujt ti nga kryqëzimi nuk do të shpëtosh. Je mjeshtër për të gënjyer dhe mashtruar, por me sa duket fitili i kandilit tënd paska mbaruar. Ta gëzosh Lali Eri, sot bësh burg është krenari, ato pare që ke vjedhur nga xhepi nuk t'i merr njeri. Mjerë ne.